Të nderuar shikues, u rikthyem në pjesën e dytë të pasdites me personalitetet në studio dhe temën e ditës së sotme. Do flasim sot për një temë të bukur që ndërlidhet me arsimin dhe njëkohësisht me aspektin fetar. Medreseja Isa Beu, paralelja e vajzave, përcolli maturantet e gjeneratës së 18. Dhe për të folur pikërisht për këtë ceremoni, për sfidat, për të arriturat gjatë këtyre viteve, ne kemi nderin dhe kënaqësinë që në studion tonë të na nderoj fillimisht vetë koordinatori i medreses, profesor Beqir Mehmeti. Përshëndetje dhe mirëseardhët. Përshëndetje, mirësevgjetën Mariana. Faleminderit që na nderoni dhe njëkohësisht kemi dy medresantet, Ilirida Ajmeri dhe Rufie Sulejmani. Mirë se na erdhët. Mirësevgjetën. Faleminderit. Faleminderit juve që na keni nderuar. Atëherë përpara se të dalim të flasim me vajzat, do të kishim dashur që me juve si koordinatori medreses të flasim pak për atë se si e përjetuat momentin solemn të përcjelljes së gjeneratës 18 të maturantëve të medreses. Çfarë përfaqëson kjo ceremoni për juve dhe si ishte ky solemnitet? Paraprakisht Ariana, ju falenderoj një herë për ftesën që na keni realizuar. Nja keni ftu, njëkohësisht e falenderoj edhe stafin e TVK-s bashkë me drejtorinë që gjithmonë ka qenë pranë nesh në çdo hap të veprimeve tona, na ka përkrah, i ka informuar opinionin për veprimet, për punët, për angazhimin ton dhe njëkohësisht i dëshirojmë suksese të mëtejme, shëndet dhe gjithë mirat. Faleminderit shumë. Kuptohet çdo manifestim sa është i gëzueshëm për gjithë ne, padyshim se ka dhe sfidat dhe problematikat e saj. Me një anë themi jemi të gëzuar, për në anën tjetër jemi edhe të pikëlluar, sepse përfundimi i çdo kapitulli padyshim i le brengat apo gjurmët e saj. Në drejtimin e gëzimit, sidomos në momentet kur i sheh nxënësit, maturantet të lumtura me një aspekt, por njëkohësisht edhe me lot në sy, ajo pak të prek, por kur mbyllet një kapitull, ti them, i një programe të studimit, është një, ti them, një finale ku gjithë janë mundu të veprojnë, të punojnë, duke filluar nga familja, nxënësit, profesorët, institucionet, kretë që janë marrë me atë, dhe kur vjen momenti, ti themi, i përfundimit të atij kapitulli, padyshim se është një gëzim shumë i madh. Por mbi të gjitha, ne kemi insistuar se e kemi diskutuar edhe me maturantët, cilët kanë qenë në përfundim të këtij kapitulli arsimor, e kemi diskutuar dhe kemi thënë ne jemi shërbimin tuaj, edhe pse shpeshherë këto kanë ardhur që ju falenderoj si gjithmonë na keni ndihmuar, na keni plotësuar dëshirat. Duke u marrë në drejtimin etik, ti themi, kam folë në anën etike të tyre, por në anën tjetër, ajo që e kemi realizuar ne si kolektiv i arsimtarëve, i profesorëve, profesoreshave, edhe i drejtorisë, padyshim, ka qenë një veprim apo një punë e cila ka qenë obligative e jona. Pasi që jemi të thirrët për atë punë, jemi të thirrët për atë, ti themi, atë angazhim, është një çështje e cila është edhe obligative. Mirë po, kur vjen momenti që të kurorzohet i gjithaj angazhim 4 vjeçar, me gjitha të staf të profesorëve, profesoreshave, padyshim se është një gëzim. Është një gëzim shumë i madh. Të flasim pak edhe për ceremoninë, për juve personalisht, çfarë paraqet kjo ceremoni dhe cilët ishin aktivitetet, meqense i shohim edhe në prapavi. Ariana, në çdo përfundim të çdo kapitulli, pa marrë parasysh në sferën e jetës përgjithshme, zakonisht bëhen manifestime. Për t'i dhënë, ti them, një peshë atij përfundimi, njëkohësisht për të vlerësuar kontributin dhe mundin e gjeneratës, konkretisht këtu është fjala për maturantët, për nxënësit, cilët 4 vite kanë qenë të rregullta, 4 vite kanë dhënë një angazhim maksimal për të mbërritur deri këtu. Mendoj se është diçka që është shumë e arsyeshme dhe logjike që ti them, të vlerësohet ai mund. Po në anën tjetër edhe një stimulim edhe për gjeneratat e reja, të cilët shpresojmë që do të ketë në ardhmen, që tash çdo kush kur sheh ku duhet mrije, zakonisht veprimet e njerëzve apo shoqërive,
para se të fillojnë një veprim, padyshim se e shohën fundin e asaj. Dhe nëse qoftë se e shohën bukur diçka, apo e shohën mirë diçka, padyshim se çdo kush ka dëshirë të jetë pjesë e asaj bukurie. Dhe mendoj se ka dy dimensiona ajo, po dimensionin tjetër që unë më shumë e vlerësoj, është se familjet të cilat kanë dhënë një mund të jashtëzakonshëm, konkretisht prindët, që fëmijët e tyre të jenë pjesë e kësaj vatre të arsimit, sot e shohën gjithat mund të kurorëzuar me sukses. Mendoj se edhe kjo është diçka që ka lënë gjurmë në psikologjinë e njerëzve, po edhe në anën tjetër edhe profesoreshat, drejtoria dhe institucionet të cilët Bashkia Islame konkretisht që merret me financimin e populli i cili indirekt e financon edhe medresene edhe gjitha institucionet, edhe ato e shohën kontributin e tyre që e kanë dhënë brenda viteve, brenda kohës, e shohën diçka e cila me të vërtet i lënë përshtypje. Domethënë kjo ka qenë qëllimi kryesor. Manifestimi i solemnitetit. Vajza, ne kemi si traditë në për emisionet tona, fillimisht kur vinë mysafirët për herë të parë, sepse profesorin e kemi pasur disa herë mysafirë në emision, ju jeni këtu për herë të parë, të bëjmë një prezantim të shkurtër për juve? Atëherë, unë jam Ilirida Imeri, nga fshati Gjepqisht. Shkollën fillore kam kryer në shkollën Gjergj Kastrioti Skënderbeu, kurse sa përket shkollës mesme, pra jam nga Medresia Isa Beu. Rufie, bëjmë një prezantim edhe për ty? Unë jam Rufie Sulejmani, nga Tetava. Shkollën fillore kam kryer në shkollën Bras Familjeri në Lagjën Drënovec, dhe tani jam maturante në Medresen Isa Beu në Tetavë. Faleminderit shumë që na keni nderuar. Faleminderit edhe juve, kënaqësi për ne. Faleminderit. Ilirida, pse vendoset, apo them më ndryshe, si është ajo ndjenja e të qenurit medresante dhe pse vendoset të mësoni në këtë shkollë? Atëherë, ti je medresante, do të thotë të dish si je i dalluar nga ana Allahu xhaleshanhu dhe i ngritur nga ana e tij. Do të thotë të dish se ke një karakter dhe vlera të cilat dallojnë nga të tjerët. Arsye sepse vendosa të vi këtu, pra në Medresen Isa Beu, ishte shkaku i plotësimit të vlerave të mia si një krijesë prej Allahu xhaleshanuhu, për të ngritur dhe për të dalluar nga të tjerët. Si ka qenë raporti yt me profesorët gjatë këtyre 4 viteve? Raporti nxënës profesor medrese është i njëjtë sikur raporti fëmijë dhe prind. Pra është një raport shumë i ngrohtë, i afërt, një raport jashtëzakonisht i ndryshëm nga raportet e tjera, i cili pra karakterizohet me dashuri dhe me respekt, i cili përcjellet anas sjelltas. Shumë e bukur. Rufie, pse vendose që të mësosh në këtë shkollë? Duke qenë se tani edhe më kujtohen momentet kur duheshte të vendosi që unë në cilën rrugë do të jeton apo në cilën shkollë do të vazhdoj. Fillimisht doja një shkollë që do të ndihem e sigurt dhe padyshim medresia të ofronte këtë, por doja edhe një shkollë që përveç mësimeve të cilat do t'i marr, të marr vlera të cilat do t'i fusë edhe në përditshmërinë time dhe në jetën time të përditshme, por kryesorja dhe qëllimi kryesor është që ta mësoja fen dhe kjo më bëri që ta zgjedh medresen dhe tani që po e përfundoj, me të vërtetë jam shumë krenare për këtë zgjedhje të cilën e kam bërë. Megjithatë kur vendose të regjistrohesh në këtë shkollë, pra në medrese, cili ka qenë reagimi i familjes? Të kanë përkrahur në këtë drejtim, në këtë vendim? Po, duke qenë se vi nga një familje e cila më ka rritur me frymën fetare, më ka rritur për dashurinë për Zotin dhe sigurisht ato ishin të kënaqur me përzgjedhjen time sepse ka qenë zgjedhja ime personale dhe më kanë përkrahur në çdo moment, më kanë motivuar dhe padyshim edhe janë krenar që jam në këtë rrugë dhe në këtë shkollë. Sigurisht që po. Profesor, me qenë se vajzat folën për vlerën që ka kjo shkollë, pra medreseja, cili është roli i medreses në shoqëri? Mariana, tani shkja ati ku janë veprat, si me thanë, heshtin fjalët. Medreseja nuk është diçka një shkollë e re për opinionin tonë, ka një tradit shumë të lashtë. Dhe padyshim se ajo që cila ka një tradit shumë të lashtë të veprimit, padyshim se i ka dhe gjurmët e saj. Medreseja ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm, njerë në aspektin e formimit shoqërisë, në anën tjetër po edhe të edukimit të gjeneratave, po njëkohësisht edhe të ngritjes së opinionit përgjithësi. Tani, medreseja sot fatmirësisht numëron 5 medrese, njëra është qendrore, e cila është në Shkup, dhe ka paralelet e saj, 4 paralele, një në Shtyp, një në Shkup, në Kostivar dhe Tetov, ku ka një përfshirje pak më të gjerë nga e kaluara. Edhe pse, do të thotë, historikisht medreseja ka qenë një shkollë e cila ka qenë nga të parat prej shkollave të mesme konkretisht i them,
por me kalimin e kohës, padyshim se ka pat edhe shkatrime, shkaku i luftrave të ndryshme, por në 1984, dhe më thënë, rihapet medreseja e cila ka qenë në Shkup, dhe ajo ka qenë një shkollë mesme vetëm për gjinin mashkullore të rregullt, kurse gjinia femërore ka qenë e cilat i kanë ndjek mësimet të çrregullta. Kurse në vitin nga nevoja që ka pat opinioni, populata, kërkesa e opinionit, gjithmonë ka pat kërkesa në për institucionet e bashkisë islame, konkretisht në për muftini, po edhe në për xhamia, që edhe gjinia femërore të kyçet në sistemin e rregullt të mësimit në për shkollat e mesme, konkretisht në për medrese. Dhe në vitin 2004 hapet paralelja e vajzave këtu në Tetov. Është nga të parat si paralele, dhe është nga të parat maqonia e cila ka qenë si medrese vetëm për gjinin femërore. Fatmirësisht të gjithë e kam përkrahur, nuk flas më për institucionet gjithsesi të bashkisë islame, por edhe opinioni i qarë e ka mirë prit. Dhe kur them e ka mirë prit, jo vetëm në aspektin e mirëmbajtjes, e përkrahjes financiare, morale, por njëkohësisht edhe për cilën e fëmijëve të tyre në këtë medrese, sepse është përkraja më e madhe kur ti e përcjell fëmijën tënd që të jetë pjesë e kësaj shkolle apo kësaj familje. Nga viti 1900, domethënë nga viti 2004 deri si vjet ne kemi përcjell afër 650 nxënës, të cilët kanë ndarë nga kjo vatër arsimore, si vjet e patëm manifestimin e 20 vjetorit të themelimit, do të thotë mendoj se është një kontribut jashtëzakonisht i madh, duke qenë mirënjohës njëherët nga opinioni, nga populata, nga institucionet e BFI-s, po gjithashtu edhe nga kuadri arsimor i cili jep gjithçka nga vetja, nuk flasëm për orar pune. Besoni se tek medresia nuk ka orar pune. Do të thotë, ja tani gjithë janë të angazhuar. Njëra ka shku me një angazhim, tjetri ka shku me një angazhim, nesër ka angazhim, të diellat ka program, do me thënë, nuk kemi orar pune të fiksumën, do me thënë, e kemi 7 apo 8 apo mbaron kaq. Do me thënë, po edhe jashtë orarit, po edhe mbrëmje, kemi raste që kemi programe festive, kemi programe, nxënësit i kanë formu grupet e tyre me kujdestarët e klasave, dhe unë ju ku më thënë disa herë, më thënë, që vetëm diellat mos i pengoni. Se ditët tjera lirisht, ditët e diela janë pak më të lirë, nuk pengohen, eventualisht nëse ka dhe një program festiv që bëhet fjalë për diçka e cila ka qenë paralajmërume. Dua të them, të gjithë e kanë dhënë kontributin e vet, nga ata që e përmendëm opinioni, po njëkohësisht edhe deri te ajo pastruesja e cila është gjithmonë aktive, e marr si shembull atë, ajo që merret me mirëmbajtjen e objektit, sa që ishin ditët e fundit, atë ditë që u përshëndetshin nxënësit, maturantët, ajo nuk u ndalte tu ka shkaku se duhet të largohen. Domethënë, janë mishruar nxënësit mes njëra tjetrës dhe secila mendon se ka dhënë kontributin maksimum deri të mrihet deri ke ky moment. Tani a ka për të bën shumë, a ka për të thënë shumë, ka shumë për të thënë, për disa minuta nuk mund të thuhen gjitha ata që janë bërë deri më tani, por unë i falenderoj gjithë, duke filluar nga fillimi deri më tani, sepse ne jemi vazhdimsi e punës së dikujt, nuk jemi ata të cilët e kemi themeluar dhe kemi bërë, por dash Zoti që Zoti t'i shpërblen me të mira të gjithë ata të cilët kanë kontribuar. Ishte dhe ata dhe juve që vazhdoni të kontriboni në këtë rrugëtim. Faleminderit për këtë historik dhe për rolin që ka medreseja në shoqëri, po megjithatë përveç që është një vatër arsimore, gjithashtu është edhe një vatër e udhëzimit. Si mund të na përshkruani pak më shumë këtë në aspektin shpirtëror apo fetar? Ariana, tani ne jetojmë në një botë shumë më ndryshe nga ajo të cilën kemi qenë ne si nxënës më herët, nuk kanë qenë, domethënë, rrethanat të këtilla si kanë qenë rrethanat në kohën kur ne kemi qenë si student apo kur kemi qenë në shkollët e mesme. Bota elektronike është avancuar shumë, informacionet janë të shumta dhe e kemi një problematik tani, çdo familje ka problematikën më të madhe ka në orientimin e fëmijëve të tyre. Dhe tani mbas disa
shkencëtarëve që thonë do të thotë identifikimi nga këto anomali të cilët po ballafaqohet rinia e sodit është shkencore. Mirë po, te kalimi nga këta anomali, apo si të kalojmë, si të mbrohemi nga këto anomali, është te shkencore. E tani, kjo te shkencore, në fatmirësisht medreseja ka këtë. Tani, dija si dije, çdo shkollë që flet apo thirr në dije, e ka vlerën e vetë. Dija, por në esencë, dituria është transcendente, është nga krijuesi, nga Zoti, nuk është nga njeriu. Se ne mësojmë nga profesorët, mësojmë nga prindët, mësojmë ashtu, mirë po nëse i qasemi zinxhirit nga e kemi fillu dijen, pa dyshim se do të mërim të krijuesi. Se Ademi a.s. u mësoi nga Zoti, dhe ashtu ju referu, dhe ja mësoi Ademit a.s. emrat e gjitha gjësendeve. Tani, është transcendente. Momentin kur dija u bëri shputje nga transcendentja, nga Zoti, nga krijuesi, ma automatizëm e humbi kuptimin. Dhe ma nuk është dije, po është informacion. Dhe këtu ka shumë dallim. Në mes dijes dhe informacionit, mendoj se është një botë shumë e dallume. Tani, fatmirësisht, në medrese është ende kjo. Në medrese kultivohet dija, do me thënë, dija me vlera, dija me moral, dija me kuptim, dija me vlerësim. Pse e them këtë? Do me thënë, ne po punojmë gati me gjithë stafin arsimor, gjithmonë kur diskutojmë takimet tona që i kemi gati se diherë mjavat kemi takime dhe mbledhje, e diskutojmë se kemi të bëjmë me një mosh adoleshente. Edhe pse kjo mosha adoleshente është keq kuptuar në opinion. Sepse thonë, shikjo, një ri apo një re, çka të bën, çka duhet bëj, asaj nuk ja vlerësojmë se është adoleshent, nuk kisha thënë ashtu. Sepse kjo periudhë kohore është periudha më e ndihshme dhe periudha ku më së tepërmi devijojnë gjeneratët, ku formohet karakteri. Shkencërisht është vërtetuar se deri në moshën 16 vjeçare formohen karakteret njerëzore. Dhe tani këto janë moshën mua aty kur kam formuar karaktere. Dhe unë jam shumë i sigurt, atë e thashë edhe në përcjelljen e gjeneratës, dhe më thënë ju drejtova edhe prindve, edhe familjeve, edhe opinionit, se jam shumë i sigurt, ku të shkojnë këta, asnjëherë nuk do të na nxjerrin fytyrën e zezë, gjithmonë të bardhë. Janë të armatosura me gjitha gjërat. Sepse mbi të gjitha e kanë një segment, e kanë ndjenjen e përgjithësisë. Dhe në shoqëri, apo në një dije, apo në një shoqëri e cila është e pajisur me dije, dhe nuk është ndjenja e përgjithësisë, aty nuk ka transcendent. Dhe besimi, feja e ndërlidh çështjen e përgjithësisë me dijen. Një dije që e ka fituar një nxënëse. Në gjitha shkollat unë e potencova një thënie, thash kështu. Medreseja është si gjitha shkollat tjera, por shkollat tjera nuk janë si medreseja. Dikush tha si mundet ashtu, po mundet sepse ne kemi gjitha lëndët mërsimore, ashtu si kanë edhe shkollat tjera të mesme. Ne kemi informatikën, ne kemi matematikën, fizikën, kimin, edukatën fizike, gjitha i kemi. Do të thotë, mirë po, shkollat tjera nuk e kanë për shembull lëndën e kiraetit, i them, leximit Kur'anit, moralit. Domethënë, u fillu programa që disa shkolla, domethënë disa vite në për shkollat fillore të kenë vitin e 5, e di unë, apo klasën e 5 apo 6, të kenë lëndën e etikës, religionit, por është fakultative, është zgjedhore. Zgjedhore, po. Tani, dash Zoti që të futet, nuk ka nevojë të ketë gjitha këto lëndët ne që i kemi në medrese, sepse ky drejtim është ma profesional. Por mendoj se në çdo shkollë, në çdo vit arsimor, spaku të ketë një lëndë e cila do të merret me etikën, me ndjenjen e përgjithësisë, ndjenjen e llogarisë. Dhe kjo është ai dallimi, ti them, se që potencova në fillim, ku thash se mosha e këtij nxënëseve, konkretisht nga viti i parë, është mosha e adoleshencës. Këtu ka një segment që unë i them është moderimi. Nxënësit e medreses i moderojnë emocionet, sepse kjo periudhë kohore 90% është me emocione. Dhe prioritetet janë më tepërmi në emocione se sa në njohje. Shumë rënd tani kur kam përfunduar, për shembull, kam përfunduar shkollën e mesme dhe
Tani e thash një ditë një fjalë ke maturante, thash kjo, ju jeni maturante. Dhe po e marrëm këtë fjalë maturante, çka do të thotë? E matur. Deri tani, si do qoftë, por tani e tutje, ju duhet fjalët t'i matni, veprimet t'i matni, sjelljet t'i matni. Do të thënë, kjo është, edhe për atë e ka emrin maturante, sepse më ti në çdo veprim tjetër tënde je e matur. Sepse 4 vite ke formu karakter, dhe sot atë që ti e ke formu, më automatizëm e reflekton në opinione, reflekton në familje, reflekton rreth ku jeton, ashtu me radhë. Por, filozofia ku është? Krejt është filozofia tek kuadri, ke profesoresha, të cilat këtë periudhë kohore, po dhe tek prindët, sepse trekën që nëse nuk funksionon prind, profesoresha apo profesor dhe nxënës, më automatizëm ka shputje. Dhe ki trekën funksionon shumë mirë në medrese, dhe profesoresha dhe profesorët mundohen që gjithmonë ti orientojnë nxënësit. Si ti orientojnë? Ti moderojnë ndjenjat. Edhe esenca kryesore e fesë është që jo ti shtyp ndjenjat edhe merakët e njerëzit, por ti moderon ato, ti kontrollon ata. Për shembull, gjitha obligimet që i bëjmë ne, për shembull obligimet me Ramazane, me haxhe, me krejt të obligime janë që ne ti moderojmë ndjenjat, meraket, qefet. Dhe kjo është ajo që besimi, domethënë është ajo që njeriu t'ja moderon, se ka ndjenjën e përgjithësisë, ndjenjën e llogarisë. Dhe këto maturante të medreses në këtë pikë kanë dhënë provimin e tyre. Po njëkohësisht edhe në atë drejtimin tjetër që shumë profesional, që ne fatmirësisht kemi tani edhe universitetet tona, qofshin tonë Tetove, kemi universitetin e Tetovës, kemi universitetin e Shtulit, kemi Shkup universitete, dhe beso me gjithë profesorët që flasim, që takohemi, e qajmë dertin e arsimimit, e qajmë dertin e edukimit, të gjithë profesorët janë shumë të kënaqur nga nxënësit të cilët kanë përfundu medresen, si në aspektin profesional, por njëkohësisht edhe ato etiko-moral. Shumë e bukur kjo, një motiv shtesë edhe për nxënësit edhe për medresantët nga ana e profesorit të tyre. Të kaloj të flasë edhe pak me vajzat, Ilirida, si ka ndikuar medreseja në lidhjen tënde me fenë islame? Atëherë, medresia mendoj se i përmbushi gjitha bështëllëqet që cilat ishin në zemrën time. Duke filluar nga të mësuarit pra për dëshurinë Allahu xhaleshanuhu, fikri respektin ndaj tij, në këtë mënyrë mendoj se medresia ndikoi shumë tek unë. Po ashtu më dha detyrë, një uri që çdo musliman është pra e detyrueshme të di. Më ndihmoi të formoj një orar jetese i cili sillet rreth namazeve, po ashtu edhe ndaj pra obligimeve tjera fetare. Të flasim edhe pak me Rufien në lidhje me atë, sa ke pasur ndonjë mësues, ndonjë imam që të ka frymëzuar apo profesoresh gjatë këtyre 4 viteve, apo nuk do të kishe dashur të veçosh ndonjë? Kam pasur shumë dhe nuk doja t'i veçoja, por fillimisht do t'i veçoja vetëm profesorët e shkollës edhe profesoreshat, të cilët me të vërtet kanë qenë një motiv për ne, na kanë mbështetur gjithmonë dhe ne unë personalisht, por edhe ne si nxënëse ju jemi mirënjohëse gjithmonë, sepse na kanë bërë fillimisht të ndjehemi edhe si bijat e tyre, kanë qenë në momentet më të vështira tonat aty dhe na kanë dhënë gjithçka nga vetja që ne të bëhemi këto që jemi sot. Dhe do t'i falenderoja përzemërsisht. Ku ka më mirë se kështu publikisht t'i falenderoni një arsimdhënësit tuaj, të cilët sigurisht që mburen me sukseset e nxënësve të tyre. Por edhe pak, Rufie, dua të ndalem në atë që profesori përmendi maturin që duhet ju ta keni. Si e balanconi jetën shpirtërore apo fetare me jetën sociale? Po, unë si person jam tip më sociale dhe dëshiroj që të shoqërohem me personat të tjerë dhe jam marrë edhe me aktivitete sociale që fillimisht të përfitoj vetë, më pas edhe nga vetja ime të jap diçka që të përfitojnë edhe të tjerët dhe kjo më ka bërë që të njohem edhe me shumë shoqëri të reja dhe shoqe të mira, të cilat jam me fat që i kam njohur dhe jam me fat që i kam, sepse kemi kuptuar shumë mirë njëra tjetrën, e kemi mbështet njëra tjetrën dhe kemi qenë ato të cilat e kemi afru njëra tjetrën me fen, pra jemi kujdesur se si ndihemi dhe kjo na ka bërë që ta ruajmë edhe aspektin social, por edhe atë shpirtëror dhe të kemi një balancë mes të dyjave. Shumë e bukur, do me thënë edhe aspekti shoqëror shumë i rëndësishëm, medresia të mëson edhe që të shoqërohesh më shumë edhe të bësh më dashur me të tjerët. Veçanërisht aktivitetet e lira të cilat i kemi, ato na bëjnë që të shoqërohemi jo vetëm me nxënësit e shkollës, por edhe më gjerë.
Po ti Lirida, këtë dije që ke marrë në këtë medrese, si mendon ta përdorësh në të ardhmen? Që është dije dhe jo informacion. E vërtet. Mendoj se do të luftoj gjithmonë që t'u servoj njerëzve në mënyrën më të lehtë, kur ta shoh të nevojshme ata, në çdo aspekt jetës së tyre. Për shkak se ky dituri cilën e kam përfituar për 4 vite, mendoj se nuk do të bëhet e gjallë, as e dobishme, përveç se nëse ajo përcillet dhe bëhet dritë për të tjerët. Profesori pak më herët foli për rolin që ka medreseja në shoqëri, por ti Rufie, si e sheh rolin e medreses në shoqëri? Po ashtu edhe si që tha profesori, se jemi në një periudhë me të vërtet delikate ne, dhe në këtë periudhë kemi nevojë për mbështetje, dhe me të vërtet medreseja është ajo që ta siguron këtë mbështetje dhe të përgatit si në aspektin shkencor apo që janë mësime, dituria kjo, por edhe në aspektin shpirtëror dhe ato profesional, dhe me të vërtet ruan një rol shumë të rëndësishëm tek ne. Profesora, mendoni dhe shpresoni që këta nxënës, këta medresan do të ruajnë këtë dijen e tyre si emanete dhe ta shfrytëzojnë në të ardhmen për të mirë dhe në dobi të njerëzve të shoqërisë në aspektin shpirtëror? Gjithsesi, Ariana. Do të thënë, e kaluara e jonë e largët ka dëshmuar se gjithmonë medresantët kanë dhënë provimin, do të thënë si në opinion, ashtu edhe tek rrethi më i ngushtë, po edhe më gjatë. Edhe unë as pak nuk dishoj se sa çdo vit që kalojmë formohet edhe më fuqishëm kjo mesazh apo kjo emanet që pranohet nga gjeneratat paraprake dhe përcjellet tek gjeneratat të cilët do të jenë vazhdimsi. Në mënyrë simbolike ka qenë tani në përcjelljen e gjeneratës fundit, domethënë maturantët të cilët përfundojnë medresen, në mënyrë simbolike gjeneratave të cilët vinë pas u adorëzon emanet shkollën. Më ishte në mënyrë simbolike, por është me mesazh. Nuk ishte fjala vetëm se çka dorëzohet, çka jepet, por mesazhi është se shikjo, emaneti është shumë i rëndë. Domethënë, derisa dikush ka arrit ta mbron, ta ruaj, ta kultivon deri në këtë shkallë të funksionalitetit, padyshim se ne e kemi për obligim që ta ruajmë kështu si është dhe ta avancojmë edhe pak më tepër nga ajo që është. Dhe ato që e thash edhe në fillim, do të thotë nga e kaluara që gjithë medresantët, qofshin djema apo vajza, kanë qenë formuar në atë frymë që të shërbejnë, të kontribojnë dhe mbi të gjitha çdo kontribut dhe mund që e kanë dhënë me ndjenjën e përgjegjësisë dhe llogarisë. Megjithatë, cilët ishte ai mesazhi që do kishte dashur ta përcjellni tek këta medresantë që sot i kemi në studio, por njëkohësisht edhe që na ndjekin. Çfarë porosie do ju kishit dhënë? Këtu vetëm dy fjalë do të kisha thënë. Do të thotë, mos harroni kush keni qenë. Mjafton, domethënë keni qenë medresante dhe mesazhi është kjo. A çka është medresante apo medresante, gjithë e dim se kush janë. Unë si vjetë bëm një, domethënë, edhe kjo ishte në mënyrë simbolike një pasqyrë. Domethënë, i morëm një pasqyrë dhe vënduam para shkollës aty. Dhe gjithë nxënësit që vishin javën e fundit të përfundimit të maturanteve u fotografoheshin. Dhe bisedonin me të gjithë, në mënyrë shumë të ngrohtë kolegiale kështu. Them, shikjo, e dini pse është pasqyra? Po, ta shohësh veten. Kush je medresante? Ti pasqyrën e ke se si do të shohën të tjerët. Dhe pa pasqyrë nuk e sheh veten, por me pasqyrë e sheh veten. Atë tjerët shohën si ti e sheh pasqyrën. Do të thotë, mesazhi është kjo. Do të thotë, mos harroni kush keni qenë edhe ku keni qenë. Në qoftë se nuk e harroni këtë, jam shumë i sigurt se do ta jepni edhe obligimin ose do ta kryeni obligimin tuaj moral që e keni në medresë. Profesor, të flasim pak edhe për sfidat. Cilët janë sfidat apo vështirësitë me të cilat përballen jo vetëm medresantët, por edhe vetë institucioni në ditët e sotme? Meqense se dihet publikisht një ndër sfidat kryesore që ka ky institucion. Medreseja gjithmonë ka pas sfida. Mirë po i ka të i kalu gjitha sfidat, sepse ka pat një përkraje shumë të madhe nga opinioni. Popullata e Maqedonisë së Veriut e ka dëshmuar historikisht se është dashamire e dijes. Atë e dëshmoj, ti them, edhe me medreset, nga fillimi, po njëkohësisht e dëshmoj edhe me themelimin e Universitetit të Tetovës. Do të thotë, jo vetëm se kontriboj në mbarvajtjen, në funksionalitetin e saj, në aspektin ekonomik, ti themi, apo në aspektin e funksionalitetit edhe një numër i madh i njerëzve tonë i lëshuar edhe shtëpiat e tyre për funksionalitetin e Universitetit të Tetovës, do të thotë ky popull apo ky opinion është dashamir i dijes dhe do dijen, e përkrah dijen.
Ashtu si e ka përkrat dijen në medrese, që gjithë nxënësit të cilët kanë studiu apo kanë mësu në për medreset e maqonisë, së veriut, gjithmonë kanë qenë të përkrahur nga opinioni, nga populli. Dhe gjatë gjithë kësaj periudhe kohore, për shembull, gjithë gjeneratat të cilët kanë dalë nga medreset, se cila nga ata, apo nga ata student, apo nga ata nxënës të cilët kanë dalë, gjithë e kanë përzgjedh drejtimin të cilin ata kanë pasur dëshirë ta ndjekin. Dhe tani, kohët fundit u paraqitën disa problematika me paraqitjen apo me daljen e provimit shtetëror i cili u bë obligativ, dhe si duket u paraqitën disa sfida, disa problematika në këtë drejtim që nuk kishin të drejtë shumë nxënëse apo nxënës të medreses të regjistrohen nëpër fakultete, por nuk kanë ngel nxënës dhe nxënëse pa u regjistruar. Kemi gjetë metodologjia të ndryshme që kanë studiuar dhe shkolla paralele, domethënë shkollat mesme paralele, derisa po si vjet si duket ka marrë epilogun e duhur, shkon ka ajo që të rregullohet me status të rregullt dhe të akredituar nga Ministria e Arsimit. Ne presim përgjigje pozitive dhe unë nuk kam dyshim as pak se e gjithë qeveria, ti them, apo gjithë njerëzit cilët janë të zgjedhur nga ky opinion, do të jenë kundër këtij opinioni. Të njerëz cilët janë të zgjedhur të këtij populli do të jenë kundër këtij populli. Medresia është çështje e ndihshme. Gjithë e duan, gjithë kanë kontribuar, gjithë e mirëmbajnë dhe unë nuk kam dyshim as pak se do të vazhdohet të mirëmbahet nga opinioni edhe në vazhdimsi. Nuk jemi në të parët, po s'do të jemi as të fundit, ka patur më herët dhe do të ketë edhe më andej, por me rëndësi është që ne të përgatitim gjenerata. Unë ju kam thënë edhe nxënësve, edhe maturantëve, edhe nxënësve të gjithave, nuk është detyra juaj ju të merrni me këtë çështje, me këtë problematik. As e imja nuk është, ka njerëz të cilët janë të zgjedhur për këtë çështje, ka njerëz të cilët në kuadër të riasetit dhe drejtorisë qendrore punojnë dhe veprojnë në këtë drejtim. Është obligimi i tyre dhe ata e kanë marrë shumë serios këtë çështje dhe ne po presim përgjigje nga ata që na lajmërojnë se ku kanë mërrit çështjet, por nga bisedat që kemi patur, gati se çdo ditë çështja po avancohet, çështja po ecën dhe besoj se deri ka fillimi, domethënë do të rregullohen gjitha gjërat vitit shkollor, por obligimi i nxënësve është të mësojnë. Obligimi i nxënësve, kurse deri jon është va rregullim statusin e tyre që ata mos ngelin të mos e vazhdojnë atë drejtim cilin kanë më së tepërmi dëshirë. Dëshirë që të vazhdojnë, po. Të flasim edhe pak me vajzat, është krenari, mision apo emanet i liria të diplomosh në këtë shkollë siç është medreseja? Atëherë, për mua personalisht ishte krenari, ishte mision, por gjithashtu ishte edhe emanet të diplomoj në medrese. Krenari për shkak se, si shtet dhe profesori, medresia është vatra e arsimit ku mësohet fjala Allahu xhaleshanuhu, dhe gjithçka e cila lidhet me fjalën e Allahut është vetë e lartësuar. Andaj jam krenare që ishta pjesë e kësaj vatre ku mësoj fjala Allahu xhaleshanuhu. Ishte mision për shkak se normal çdo punë që ne bëjmë në jetën tonë ka vështirësitë e saj, po edhe emanet nga gjeneratat e mëparshme, për shkak se ata luftuan për ngritjen e medresesë, për themelet e saj dhe për përcjelljen e fjalës Allahu xhaleshanuhu. Rufia, cila do të ishte ajo porosia ose mesazhi yt që do kishe dashur t'u japësh të gjithë nxënësve që duan të regjistrohen në medrese, çfarë do të kishe dashur që t'i thuash? Unë doja t'ju jap vetëm një mesazh të shkurtër, i cili është zgjidheni medresen se me të vërtetë do t'ju ndryshojë jetën tuaj në mënyrën më të bukur, ashtu siç na ka ndryshuar edhe neve. Kurse Ilirida, cili do të ishte mesazhi yt? Atëherë, pa marrë parasysh problemeve me cilat do të ballafaqoheni, po edhe dyerve të mbyllura me cilat do të hasni, asnjëherë mos harroni se ishte Allahu xhaleshanuhu ai i cili ja hapi dyert Jusufit alayhis salam. Ata që do të luftojnë në rrugën e Allahu xhaleshanuhu do ta kenë ndihmën e atij gjithmonë. E sa për këtë atyre që do të shpallin luftë Allahu xhaleshanuhu, do ta dinë se lufta me Allahu xhaleshanuhu është gjithmonë e humbur. Po ashtu, i porosisë të jenë të fortë, të qëndrueshëm, për shkak se jeta në Islam do të thotë jetë me plot sakrifica për Allahun xhaleshanuhu. Profesor, cilat janë planet e medresesë për të ardhmen, cilat janë synimet që ju keni për bredhat e ardhshëm që vinë pas këtyre maturantëve në fakt? Ariana, ne do të vazhdojmë bashkarisht duke filluar nga drejtoritë e riasetit që merren me çështjen e arsimit, nga drejtoria kryesore e medresesë për planet që planifikojnë në edukimin dhe arsimimin e brezave të ri.
Po njëkohësisht edhe ne si paralele jemi në atë bazë, në atë gamë të programeve edukative, që ne t'i ofrojmë opinionit ton atë që ata kanë dëshirë më tepërmi, t'i orientojnë fëmijët e tyre në edukimin, në mësimin, në arritjet e tyre, të cilët, për shembull, fëmijët, të cilët kanë ambicje që të pasurohen jo vetëm me dije, po ta kenë edhe segmentin e edukimit, segmentin e moralit. Tek neve shpeshherë themi bisedojmë me kolegët të cilët nuk janë nga medreseja, po jashtë medreses, në takimet e përditshme, në medrese flasin edhe muret. Që do të thotë? Do të thotë shumë pak janë fjalët. Medrese, për shembull, një profesoresh apo një profesor nuk ka nevojë shumë të flet, sepse veshja e profesoreshës, ecja e profesoreshës, qëndrimi i profesoreshës apo profesorit flet shumë. Muret e medreses flasin shumë. Domethënë, me një kohë ishim bisedonim me një koleg para disa viteve dhe thanë e prishin një mektep me një xhami. Dhe thanë do t'i çojmë me një shtëpi private t'i mësojmë. Po shtëpia kishte një emër personit ku ishte, ai lëshoi shtëpinë në mënyrë vullnetare derisa të rregullohet mektebi. Ju shtëpinë time shfrytëzonja pa merak. Dhe unë ju thash jo. Thash më mirë t'i mësoni fëmijët në xhami brenda derisa të rregullohet mektebi, se sa t'i çoni te shtëpia e personit fizik, X personit. Thash sepse fëmijët ku do të shkojnë në xhami apo të shkojnë në mektep, ata nuk thonë do të shkojmë në xhami apo në mektep. Do të thonë do të shkojmë ke shtëpia e filanit. Dhe aspekti psikologjik i fëmijës ndryshon. Dhe dua të them edhe në medrese, momentin që nxënësit me njëherë futën në oborin e medreses, ka një botë kuptim tjetër, ka një psikologji tjetër, uniforma flet. E shpeshherë ne i themi, tash to si të reja, a ka mundësi sot jemi pa uniforma, duan të vishin me teshat e përditshme që vishin. E kuptoj moshën, e kuptoj qefet, mirë po, ishte si duket para ekskurzioni, thaj, ok, nuk është në rregull, nuk është problem, një ditë sot do të jeni pa uniforma. Mirë po, pasi erdhëm dhe u ulëm atje dhe bisedum se shiqoni, a mendoni se uniforma që ju e vishni ka qenë pa menduar mirë? Po tha, shumë mirë ka qenë menduar, se ne do të mendojmë çdo ditë çka të vishim. Si të reja do të ndryjnë çdo ditë teshat. Jo me këtë, jo me ato, më uniformen e ka shumë stabile, shumë e qetë, shumë rahat është, dhe diferenca në mes nxënësve nuk shihet, duhet të them se flet çdo gjë në medrese. Flet uniforma, flet ecmja, flet edhe ajo mirëmbajtësja e cila e mirëmban objektin, se këto janë të shoqëruar ati, të familiarizuar, bashkë e pastrojnë, bashkë e rregullojnë. Domethënë, klasën, për shembull, secila klasë ka problem ta pastron klasën e vet, për gjëra të mëdha ka fjalën. Ajo që merret me mirëmbajtjen, ajo vetëm gjëja shumë të vogla hek. Domethënë vetëm plunin e hek. Simbolike edhe këtu. Po pse? Domethënë këtu edhe kjo ka segmentin e edukimit këtu. Sepse njeriu gjithmonë kur e bën pastrimin vet, e mbron mos e përli, mos e ndot, Shembull ta marr këtë, e mora si shembull shumë thjesht. Po edhe ajo mirëmbajtësia e objektit, edhe jo shumë afër me këtë, edhe ajo flet. Në çdo segment, biblioteka flet, domethënë kabinetet flasen. Pra medreseja në esencë nuk është vetëm ai pjesa e arsimimit, ti them, librave, por çdo gjë në ambientet e medreses është që flet dhe jep mesazhe. Dhe për atë them se nxënësit apo maturantët që shkojnë dhe ata që do të vazhdojnë të ndjekin mësimet në medrese kanë një prioritet pak më ndryshe, kanë disa prioritete pak më ndryshe, po njëjtën gjë e kemi biseduar disa herë edhe me nxënësit dhe opinioni e vlerëson pak më ndryshe. Pikërisht. Edhe në meset ku shkojmë familjare dallohen pak më ndryshe. Arsyeja pse? Sepse janë dalluar prej diku tjetër. Dhe për këtë dua ta them edhe një thënie, një fjalë të thotë që u përmenda prindërve. Shqo, këta vajza të cilët e kanë ndjek medresen 4 vite, njerit në esencë ka qenë vullneti i Zotit që këto të jenë medresantë. Si kur mos dasht Zoti, nuk do të ishin këta.
ka qenë, do me thënë, mbështetja familjare e dyta që këto kanë qenë medresante. Si kur familja, prindët, tuk ishin thënë në fillim mos shko, ma automatizëm nuk do të ndjekshin. Për njëkohësisht ka qenë edhe me raku i nxënësve që kanë qenë pjesë e kësaj shkolle. Dua të them, tu kanë qenë 3 segmente të lidhë të ngushtë njëra me tjetrën. Ka qenë vullneti i Allahut, ka qenë mbështetja e familjes dhe ka qenë dëshira e nxënësve të cilët sot e kurorëzojnë 4 vite të përfundimit të shkollës së tyre. Do të them se nuk është rastësi. Në jetë nuk ka rastësi, edhe pse ne shpeshherë themi rastësisht, jo rastësisht. Çdo ka qëllimin e vet dhe këta nxënëse të cilët kanë qenë ndjekëse të mësimit në medrese e kanë patë qëllimin e vet final, e kanë patë qëllimin e orientimit të tyre dhe unë nuk dëshiroj as pak edhe vazhdimsinë do ta kenë ashtu si e kanë patë edhe fillimin. Profesor, ne ju falenderojmë shumë që ndat nga koha juaj për qenë sot pjesë e emisionit tonë, ju përgëzojmë për punën e madhe që ju bëni si staf, njëkohësisht edhe profesorët e tjerë, duke ju uruar shumë suksese edhe në të ardhmen. Dhe ashtu vajzave falemnderit që ishi pjesë e emisionit dhe ju dëshirojmë shumë suksese në rrugtimin tuaj akademik tani më. Falemnderit shumë. Faleminderit Ariana, të falenderojmë edhe për fund programit, edhe juve dhe stafin e TV Kohës, për çdo përkrahje që na jepni. Për ne është do të thotë një përkrahje shumë e madhe e kontributi juaj, po sidoqoftë ju e jepni në segmentin tuaj, populli e jep segmentin e vet, ne japim tonë, do të thënë secili ta jep kontributin e tyre në drejtimin që është i thirrët për ta dhënë dhe padyshim se do të ketë sukses të fundit. Patjetër. Faleminderit edhe një herë shumë që na nderuat. Të nderuar shikues, kaq për këtë emision, ne do shihemi bashkë të hënën deri atëherë, bashkë mirupafshim.